Përshëndetje, për të gjithë juve, u takuam edhe këtë martë në rubrikën Shneta, ku sot do të diskutojmë rreth kujdesit ndaj veshëve tek fëmijët, ku sot kam të ftuar specialistin për vesh, hundë dhe fët, Arben Qosaj, me cilin do të diskutojmë më shumë rreth kësaj teme. Mirëmëngjes, doktor, dhe mirë se ardhët. Faleminderit. Qysh je fillimisht? Mirë, faleminderit. A fitove më zgjumë? Jo, s'koha për më shumë, edhe ashtë të normale. Po, pak një menzjas për mdu këtë sot me djelë do t'jetë. Kështu sot do të diskutojmë rrath problemeve që kanë fëmijet me vesh. Cilat janë problemet më të shpeshta që kanë fëmijet? Êshtë pak ingacmon gjatë kohës kër fëmijet janë të vegjel? Njana për problematikave më të shprejhurat e këmijet, posa që rrishë fëmijet para shkollore, është problematika e veshve, apo faktikisht atakimi i veshve, inflamimi, apo smundjet e veshve. Kjo kohë është edhe përshtatshme fatkecisht për problematikën e veshve, pse kemi ndryshim të motit faktikisht, kur shumica... Do me thonë kjo është e vërtet që thoi nona tona është ndryshim i kohës? Po, edhe me ndryshim të kohës që themi problematika dinë me ndryshu. Përshka këse sa tash njërzia pas një dimrit të gjatë, që semi ka nevoj për me dalë ma tjepër për me shetit, dryshimi i kohës krejtë dhe bandena janë halat prezente mjaft virusa. Nuk po folim për virusin që për gjithdo ditë folim, po virusat që semi që janë normal që gjindër në këtë sezon, cilat atakojnë së pari trakti respirator, kur themi do me thonë fillojnë prej infekcioneve të hundës, cilat e këmit parashkollor shumë letë shpëndohen manena përshka këtë anatomisë të vetë të tubës e eustakit, është një gypti cili lidhë hundën me veshin, edhe mandena kemi edhe probleme me vesh. Problemet e shumë të në këtë kohë janë që themi pezmatimet të veshve që themi, po në base edhe kurimit të një pezmatimit të veshve, shpesher të fëmijët parashkollor mbet edhe një problematik tjetër e cilja zakonisht ma vonë vrehet prej prindve, që është ajo e problemeve të ajrosjes së veshve, ose na i themi katareve të veshve, ku tek pas një kohë e vrejnë që diçka me dëgjim të fëmijës nuk është bashkë si duhet edhe manina drejtohen tek mjeku. A kanë vetëm problem fëmijët parashkollor ashtu, apo ka dhe fëmi që shpesh heri kemi dëgjodhet të tjerat, se bebe, foshnja, kur t'janë, kam probleme me vesh. Edhe qka mundet me bën nanat në kusht të shtëpije gjatë kohës kur ju, kur kam probleme fëmit me vesh? Po, grupë mosha parashkollor është ashtë për atakume, do me thonë, nuk anashkallojme edhe grupë moshën të sejme të filoristave, po ajo që sejme tashme prej moshës 1.5-2 vjetë, dherin 7 vjetë është ma atakume. Po, problematika e smundjive të veshve është e shprehun edhe tek bebet, ose të foshnjat që semi, por përgjithsi që thash ma e atakume është që kjo grupë mosha tjetër. Deshta them që kujdesi primar është që semi, kur një fëmije që semi fillon një rjedhje hundve, që semi ose nxanje hundve, e cilja zgatë disa ditë që semi, që mos e loj manash, që me thonë, për i shkojnë hund, se në një përshindje të mirë të këtyne rasteve, ma nëjna që semi kemi reperkutim nga veshtë. Në më tonë mirë është që semi që ajo pjesa ma elementare, që tjetë shpërlarja hundës. Që semi do me thonë me tretje fiziologike, ose populli që shtot ujdeti. Po ndodhë që shpesh herë në alat, ju që isim fëmive edhe që më shgjirit? Në veshë. Në veshë. Po. Kemi ndëgju, ato ajo zakonisht... Sa mundet me qenë kjo e dëmshme nëse praktikot shpesh herë, ose është bovish psikologjike, është apo për një men ja largon dhimbjes fëmis? Për përgjithsinë e me në ndodhë që themi që në disa raste, kur kanë dhimbjet veshve, përveç gjirit nënës, disa nana thonë që semi vetëm e kam vokë edhe pakuin edhe kam qitë një dy pika, edhe fëmija është qëtësu. Përgjithsit që krejt qka është e nëzet, që themi është në një dosë, nuk po thëmë të dëgjitha, është fitim prurse, do më thonë mundet me qetsu posa që rishë një foshtë, mekanizmi është i thirë, do më thonë një substrati cili e ka temperaturën e trupit dhe që themi e ka atë efektin pozitiv. Mi po, na nuk i sugjerojmë që themi pa ditë qka është që themi që në gjdo qajtje të fëmijës e krejt që të veprojnë ashtu. Po, që ka ndodhë nëse nuk i trajtoj me ko dhe kemi vazhdimësht probleme me dhimbje në veshit?
Përgjithsi që themi problematika ma e shprehur është, do me thonë, pezmatimet e shpeshta të veshve. Kur kemi pezmatimet ose inflamimet e shpeshta të, kur themi të veshve, mendojmë për veshin e mesëm, se kuha është inflamimeve të veshve të mesve, të mesit, thash problematika zakonisht është që atëherë është një alarm edhe për prindin që themi që duhet diçka të ndërmerë. Ato ta kontrollojnë tek otorinolaringologu, pediatri apo mjeku i praksës përgjithshme, domethënë një konsult me mjekun është i domosdoshëm, po. Okej. Po ka kontrolla të shpeshta apo jo? Po thash unë në fillim që thash kjo koha është ajo e përshtatshme ku faktikisht se na themi edhe të domethënë vetëm në kohë të pranverës ndodh kjo dhimbje veshit apo edhe në cilat periudha? Jo. Për shkak se edhe në vjesht ka ndoshta dhimbja, ka ankesa. Dhimbja veshit është që themi nuk është sezonale, që themi është e pranishme gjatë gjithë vitit. Po në fillim deshta të përmend me këto ndryshime të kohës. Për shembull, thash kemi tek fëmijët parashkollor që themi më tepër nxënje të ulët, të cilat automatikisht reperkutohen që themi edhe me problematikë me smundjeve të veshëve. Për shembull gjatë verës, kur shkojmë më tepër në deti që themi, nisoj kemi problematikë të veshëve, po atëherë është më e shprehur që themi pezmatimet e kanalit të veshit për shkak të larjes së gjatë në deti apo në liçeje. Po ashtu edhe gjatë dimrit që themi, ku kemi që themi të ftoft ndryshime, ku kemi paraqitje në virusave të cilat atakojnë si thash traktin e sipërm respirator ose hundën, edhe aty që themi me hundzani ose rrjedhje të hundëve, domethënë nuk është sezonale, po thash fillim që kjo kohë është pak më e përshtatshme për shkak se na shlirohemi, kena kaluani dimër që themi, dalim jashtë, më shumë kontakt, edhe mandena që themi përcjellja e virozave është më e lehtë midis që themi edhe triturve, po edhe midis fëmijëve. Doktor, ju thatë që njëna prej shkaqeve është edhe ndryshimi i kohës. A ka ndonjë shkak tjetër pse fëmijët kanë dhimbje të veshit? A mundet me ndiku zhurma ose çka mundet me ndiku tjetër që fëmijët kanë dhimbje të veshit? Nëse marrim grup moshën për shembull që janë foshnjët, që themi deri në moshën një veçore, që nga mosha 5-6 muajshve që themi për shpeshherë prind vin tu anku fëmia ka dhimbje të veshit. Ku në 1% të mirë të rasteve në është dhimbje reflektive, që themi për shkak të daljes së dhëmbëve, që themi edhe mbanden fëmia që themi din zakonisht që themi të jetë i shqetësuar nga herë dhe prek vesh. Në grup mosha tjera është ajo që ceka edhe ma herët që themi që duhet pasur kujdes pa tjetër që thash me hunë. 1% e mirë edhe pse janë të vegjel që themi, është edhe që themi shprehia e prindve që fëmijëve t'ja u pastrojnë vesh me këto të pamukut që themi. Okay. Në këtë aspekt, sa kemi kujdes, sa dimi ja u pastru fëmijëve vesh? Po preferimi ynë është mos mi përdor që themi këto të kozmetike, se faktikisht ajo është për kozmetik, po ndërkohë në popull dhe përgjithësi e përdorim për pastrimin e të veshve. Pse? Sepse dylli është diçka që është normale, që është produkt normal i kanalit të dëgjimit. E me që kam i pastru vesht? Na preferojmë sa ma pak ngucë një vesht, që themi. Do me thoni i bjen që me ata shkopit kursesi, sepse ju një pjesë të dylli do të hekni, po një pjesë do të shtyni. Me shtyme në graduale që themi ajo do të obturon, ose do të mbyll kanalin e dëgjimit, dhe manena kur pak bëhet ma i fort, do të shkakton dhimbje të këmija. Përgjithsi me kujdes pastrohen vesh, do me thonë një shikim që sejemi, sa do që sejemi si përfaqësori i veshit, me një tërheke të letë të lapërës e veshit, që sejemi nëse vreni pakës dyllë që sejemi vesh, mos e ngusti, ajo është ketë normali, ajo është mas mbrojtës e veshit. Okej, a do të më ardhë shpesh të kjo që mi pastru vesht? Ja, apo ju? Nuk insistojmë që sejemi në ato. Të rriturit që themi janë matë vetë dishëm, ko themi thonjë adin shembul, po e marrë një shembul, hina në banjo e bona një dush, kur dola nuk dëgjoj shamban si duhet, mu ishim bjullë veshtë, më thonë, ato vetëm e alarmon që diçka ka ndodhë, posa që rishë nëse edhe për para ka pas që të thotë popli pastrim të veshve dhe atër lajmërohet të mjeku i veshve. Dhimbjet e veshve që normalisht janë që themi indikacion që mu lajmëru të mjeku, kuptoni. Këto janë dy elemente që themi kryesore. Dopsimi, dëgjimi apo dhimbja e veshve ajo e cila inicion një kontrol të kë, po thamë, otorinolaringologu, mjeku i praksës përgjithshme, se edhe mjeku i praksës përgjithshme, mundet me bë një shqeqim që themi si përfaqësor të veshit, apo për fëmijët edhe tek pediatri. Gjatë kohës kur fëmijëve ju kanë probleme me vesh, shpeshherë nënat i prekin te kjo pjesa mbrapa veshit të poshtë. Po, është e shprehur, edhe
Nuk e marim si shenjë shumë serioze, posa qërisht e foshnit. Përsa, se foshnit për shemë në qëtë se kanë një pak në sikë, të cënë gërqet stomak, që se jemi, ata dhe ashtu janë të shqetsume. Dhe më thonë, gjdo në gusje, që se jemi, posa qërisht ka arejat ku fëmija është ma sensitiv, si që janë veshtë, do të shkakton qamje të fëmiju, që nuk do me thonë direkt që ka pezmatim të veshit, po sa qërisht, kur nuk dime dhe sa është mes masa e shtypjes, adin disa din me shtyp pak ma tepër, që se tekna otorin o laringolog, që semi, kure bëjmë kontrolën edhe kure shohim që është një pezmatim i veshit prezent, na normalisht që e përdorim edhe palpimin, na e themi të mastoidit, ose të kockës së veshit, ku në shtype prejhim sa është senzitiv, do me thona, ka shku procesi pak edhe ka celulat mastoidale. Po sa i përket që themi, atyre që nuk mire me mjekësi, që themi, mos bazohen shumë në atë shej. Po, i kemi po edhe fëmi të përdor kufje. Shpesher i kemi po atë të përdor kufje. Sa janë të dëmshme këto? Po edhe shpesh herë ndoshta edhe ndërrujme ndo një antartë familjes edhe mundet ndoshta edhe veshë mu infektu. Qka mundi e ne me natëm? A ta është jena në një kohë që themi kohë sociale, që themi që këto metodat elektronike pësi smartfona që themi janë shumë prezent. Na e shohim edhe veç e veç pëmit për i moshës një dy vjetëqare i kanë telefonat në dur, më bandena që themi dhe kufjet edhe krejt që këto sendin. Preferimi e onë është që themi që sa ma pak. Ta është dhe problematika që një përqindje e madhe që themi e nxansëve kanë kalu një kohët madhe që themi në një mësim online. Edhe që pa tjetër. Nëse veç është e dobishme dhe pa tjetër që të përdorin kufjet për shumë, për marë grupë moshën shkollore. Kishin preferu nëse mund me qenë kufjet cilat e mbulojnë veshin, këto që janë pak ma nëja, pse cilat që themi jo këto kufjet e vullat, cilat që themi depërtojnë në kanal të veshit. Përshkak se me kozgjatje të mbajt e asajt e shtypjes që themi mujna, ose me shtyt dyllin ma mrenda, ose edhe me infektu kanalin e veshit. Po përgjësi që themi kufjet kur është e domosdoshme. Kur nuk është e domosdoshme, preferimi është jo. Dërsa adoleshentët e ka një shprehi që jo vetëm që imbajnë një kohë matë gjatë, po edhe intensitetin, ose ratësojnë zërin shumë naltë, që semi duke me ndu që tjerë dhe për rreth nuk ju pengojnë, adin, a vetë gjeni një klasi. E kupi veshim. Bashë ashtu e kupi veshim. Për kështu, kemi probleme dhe në nëzyre, që e përdorim shumë kufjet një një tjetëri, dhe kështu që nuk bënë kolegë me përdor kufjet një një tjetëri, se të ndita në shkën apo mjep kufjet për mi dëgjua dhe intervistat që kemi realizu. Doktor, një këshidh për gjitha nonat që fëmijet e tyre kanë probleme vesh, se jë më rritën e të pas probleme vesh. Përshini, një dimbje veshit e cilja zgat 24 orë të parë që themi nuk është qaqë alarmuse, guptani. Por një dimbje veshit e cilja, kur jemi sigur që është dimbje veshit, që kalon edhe ditën e dytë, apo sa që rishë tretën, ajo është veç një alarm që themi i kuqë që themi që prindit duhet nëse është që është qështja për fëmijën, që pa tjetër me lypë që themi këto. Në një përqindje të rasteve që themi kemi edhe kullim të veshve që të sot popli, ose do me thonë e vrejnë langun që dele. Aty nuk ka qka prite që themi duhet të shkohet tek mjeku që me marë që themi edhe këshil, po edhe tretman. Faleminderit shumë, doktor, për kuën, faleminderit shumë që erdhët në studio dhe që na i dhatë të këshilla që besojnë prindrit, e sidomos prindrit e ri i kanë dhe gjukë të këshilla të juja. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve edhe njerë. Tani do të ndrojmë komplet atmosferë, do të shkojmë tek rubrika Kuzhina, ku këtë herë kemi Erzhinën edhe do të na sjellë një trileqe tek Shija Magjike, se pështilla fakë.